Kryeqyteti i Kosovës mbase nuk është edhe aq i madh sa metropolët botërore, por kjo nuk do të thotë se ajo nuk ka shumë rrugë. Komuna e Prishtinës ka gjithsej 2000 rrugë, ndërsa vetëm pjesa e urbanizuar e kryeqytetit posedon rreth 650. Të gjitha këto duhet të kenë emra. Prandaj, Komuna e Prishtinës është duke e bërë një gjë të tillë. Por me këtë proces duket se qytetarët nuk janë shumë të kënaqur. Nga se këta menojnë që me emërtrime të reja bojnë një shka, më shumë do këtë arsysh. Qëfar nevoja? Për shka? Po une që të kujem rrugën Agim Ramadani, dyherë është ndrua dhe nuk e di sot emë njëri që shqua. Që? Problem. Kër se shot është një të. Kërësua me zdedi cifa delbarë në di rrugën e kom atje, për të tjatë, valaj, halasë, si këna mësua se zdi pëse nështë ta mas mirë është tipi me nëjqit. Për më nëjnë shtëpë nëse qesin, e mi bëndë dëshimet e ty në të pashme që kam pasë. Për ato për më nëjë, se për të tjera të pashë zdi së rikum të halëm. Nga emrimi i rrugëve dhe nga adresat varen edhe shumë institucione e shërbime. Ndër institucionet, puna e të cilëve lidhet me emrat e rrugëve është edhe qendra e mjekësisë urgjente në Prishtinë. Ja si orientohen ata në rast të ndonjë intervenimi urgjent. Qendra e mjekësisë urgjente? Çka është pyetja e rastit, zoti? Po, a është të trajtu me një terapi prej ekipes mjekësore tone, dojherë. Po, si e ka emri nona? Hajrie Berisha. Viti linjës? 63. Adrezat të gjambazët? Po. Ofër gjambazëve dikon? Po, a muni me dalë ju për atëherë, mësi qenë ka rosti urgent me prit ekipe mjekësore? Mu zvënuë mi asë nasë ju? Do të të gjambazë? Të kryqit të gjambazët? Mira atëherë, për shëndes, dil një prit një. Vlora, që është rosti të gjambazë, që është rosti urgent? Më prit të të këtë kryqit të gjambazë, mere e nga tinë së shumë rosti urgent, të të mere urgent. Edhe pse nuk kishin adresë të saktë, ekipi i ndihmës së shpejt u nisën për të intervenuar. Mirë po duke se pacienti nuk ishte dalë ti presë, e ata pasi që nuk ishin adresë të saktë, duhet të vazhdojnë për rastet e tjera. E, baza, a jeni në lidhje? Po. A kontaktut me palen? Do thosë të ka dhonë adresë të saktë. Me gjitha te, ne e anullojmë këtë vizit. A kemi vizit tjetër? Në regun, po vazhdojmë ekipa e njëjtë që ka qenë për... Tash po vazhdojmë për vizitën tjetër. Shënone aty orën e kret, me qenë se adresa e gabume, lokacioni i pacaktum, rruga jo, anullohet. Në regull, po vazhdojmë vizitën tjetër. Shefi i shërbimeve shëndetësore në qendrën e mjekësisë urgjente në Prishtinë, Isuf Bajrami, thotë se orientimi bëhet me lagje, por rastet kur ata orientohen me adresë të saktë janë të ralla, ose për të mos thënë nuk ekzistojnë fare. Ne fatmirësisht kemi një staf që kanë një përvojë gjatë në këtë shërbim dhe shumica e
vëzitve, por edhe stafi mjekësori din adresat. Shpesher orientuemi për shembull në lagjen e kodrës së diellit, ta themi del pala ndonjëherë kur ka pak qartësi ku ndalet autobusi se te gjambazt apo cila do pjesë që dihet ndonjë objekt orientues, kështu që mirë me vesh me palën. Megjithëse ne kemi bërë përpjekje që ta bëjmë edhe një udhërrëfyes lidhur me atë se si duhet të kontaktohet shërbimi emergjencës së qendrës dispeçerike 994. E tabelat dhe emërtimi i rrugëve në kryeqytet është i mirëseardhur për ta, pasi që ato do ta lehtësojnë punën e tyre. Unë mendoj se asnjë shërbim mjekësor nuk është më tepër i mbarun nga infrastruktura rrugore dhe adresa se sa qendra mjekësisë urgjente me ekipet e veta. Këto emërtime që kanë filluar tash, unë shpresoj se do të na ndihmojnë, gjithashtu edhe tabelat që po vendosen në rrugë do të jenë ndihmës e mirë, pasi që dim se në të kaluarën emërtimi është ndryruar disa herë i rrugëve, sheshëve e tjerë, kështu që shpresojmë se do të jetë një ndihmës për neve. Megjithatë që orientimi i tyre të jetë më i lehtë, është duke u përgatitur sistemi GPS. Kanë filluar disa përpjekje, tash jemi në një fazë kur qeveria, njësishtë Ministria e Shëndetësisë dhe një kompani suedeze, Saba, që do të bëjë një investim të në qendrën e mjekësisë urgjente, por edhe në qendrën emergjente, njërë që në ndemoj lidhur me instalimin e GPS-it, pastaj komunikimit, radiolidhjeve e kështu më radhë, por do të jetë një pilot projekt që do të zgjatë për një kohë më të gjatë. Do të jetë një ndihmëse e madhe për neve, megjithëse në fillim ndoshta do të ketë disa vështërsi derisa implementohet ky projekt, por besoj se me një trajnim adekuat dhe me një përkushtim të stafit do të adaptohem në sistemin cilin do ta instalojmë. Ndërsa në komunën e Prishtinës thonë se procesi e emërimit të rrugëve nuk ka shkuar sipas planifikimeve të tyre. Edhe me themelimin e komisionit për këtë çështje, ata edhe më tutje nuk mund të japin një datë të saktë se kur do të mund të emërohen të gjitha rrugët e Prishtinës. Një datë të saktë nuk e kemi, që kisha mujtë me thonë se është punë, punë që dënë kohë, dënë analizë, dënë përkushtim të madhë, edhe mbi gjitha është edhe një punë e ndjeshme, dënë kohë, mirë po, besojmë që shumë shpejt do të bëhet mbulimi gjithë teritorit me rrugë. E ky proces i cili duket se do të zgjasë shumë, nuk është edhe i lehtë për të realizuar. Zyrtari i lartë për planifikim në komunën e Prishtinës, Florim Krasniqi, thot se ka pas raste kur banorët nuk janë pajtuar me emrin që është vendosur në rrugën e tyre. Ka pas, edhe kemi vështërsi, gjithmonë ekziston ajo paknaësia se secili qytetar në zonën e caktuar ose në lagjen e caktuar do një person. Mirë po me mirë kuptim, komisionit gjithmonë ka has, do në thonë në mirë kuptim edhe kanë bazë gjithën e gjitha këtyre pa knacive që kanë pasë qytetarët. E përveç emërtimit të rrugëve, një proces shumë i rëndësishëm është edhe vendosja e tabelave në përsecilën rrugë, të cilën komuna e Prishtinës tashmë e ka nisur. Vendosja e tabelave treja është standard që duhet ta plotësojmë, është e parapam edhe me udhëzimin administrativ dhe në bashkëpunim me qeverinë norvegjeze, agjencionin kadastral dhe komunën e Prishtinës kemi fillu zonën qendër të Prishtinës ta bëjmë standardizimin e vendosjes tabelave. Ndërkohë kur të kryhet faza e parë, kemi planifikuar që të fillojmë edhe me zonën jashtë
Prishtinës që të mbulojmë me këto tabela dhe besojmë që shumë shpejt zona urbane do të mbulohet me tabelat që është e para pa me uzim administrativ. Për të gjetur 2000 emra adekuat për 2000 rrugët e komunës së Prishtinës, sigurisht që nuk është edhe aq e lehtë. Megjithatë, ky proces i cili ka filluar tashmë, deri më tani si duket ka gjetur 650, atë sa ka rrugë të emëruara në krye qytetë.